me spikave të tjera është diskutuar edhe për funksionimin e grupit parlamentar, ku pas janë bërë prezente nga të gjithë antarët e grupit të gjitha problematikat e hasura deri tani, i është kërkuar zonjës Hajdari të tërhiqet nga drejtimi i grupit dhe të vazhdoi me detyrat e tjera mjaft të rëndësishme të cilat ka në mbështetjen e grupit. Pas bërës prezente të shpërdorimit të besimit tonë prej 6 muajsh si në aspektin organizativ, politik e deri në atë ligjor, zonja Hajdari në mënyrë verbale deklaroi ndërheqjen e saj në përballë grupit. Pas këtij momenti, grupi kaloi në procesin zgjedhor të zgjedhjes sekretarit të tij. Për këtë arsye u propozuan 3 kandidatura, zoti Alban Zeneli, zoti Halit Valteri dhe Korab Lita. Zoti Alban Zeneli u tërhoq nga gara, vendenzar ngelën 2 kandidatura, Halit Valteri dhe Korab Lita. Zoti Valteri kërkoi kohë për takuar kolegët me qëllim lobimin për vota nga kolegët së tyre. Me unanimitet, grupi vendosi që t'jepet kohë zotit Valteri dhe i ditën e nesme datë 11/10/2019. Në këtë mbledhje, pasi kishte bërë lobim dhe nuk gjepi mbështetje nga kolegët për këtë detyrë, zoti Valteri deklaroi se tërhiqet dhe me mbështet mua me këtë gara. Për këtë, u votua në mënyrë të hapur dhe përpëllua procesi verbali i mbledhjes dhe u përmos nga të gjithë të pranishmit në mbledhje në mënyrë unanime. Pas këtij momenti, në respekt të rregullores së kuvendit, nenë 16.2 është bërë procedura për të njoftuar kryetarin e kuvendit për ndryshimet e bëra. Kjo procedurë është firmosur nga 7 anëtarët e grupit, përfshirë edhe zotin Valteri, procedurën e cila ju dërguan në protokollin e kuvendit të Republikës Shqipërisë. Kjo është gjithë ajo që është ka ndodhur, në thjesht në respekt të informimit të opinionit publik. E vërteta kjo që sa po thash, e cila është e bazuar në shkresa, në firma dhe në votë. Tjerat janë... A është në dhjimit një ndarë për të sësarë? Një ndarë ka qenë mbedje dhe ka dhënë dorëheqje dhe kjo është e qërë. Sugirita ime, parë mbedjeve jeni 5 deputet, në kohë një grupë parlamentarë duhen 7 ndarë të tjerë. Ndryshe, a i nuk e existon. Ne jemi 9 deputet, jo. Ne jemi... Patëm ato që kam përnosur, Ali Bateri të rojtë, nëse jo, nuk rrezikon fare, se nëse tërhiqet zoti Valteri dhe kushdo është i lirë tërhiqet, ngelen akoma edhe 8 deputet, ne jemi 9 deputet, dhe kushdo pas procedurës ditës së njëjtë, me njëjtë të cilën ne kemi lajmëruar kuvendin për ndryshimet e bëra në drejtimin e grupit, është kushdo i lirë që të tërhiqet, sepse njeriu bën politika aty ku e gjen vetën. Politika nuk është me detyrim. Faleminderit.